Veç ka po e thënë që të unë i kom thënë, edhe se Kosova duhet bëhat pjesë e Shqipnisë, edhe se na duhet të shlirohemi, Pasha Basin ju veç për mani këto fjarë, musë në ngushtani, fënë një shlirë. Dhe më thënë, që shka komuniku bati që në fillim me Udë Bashët, vazhdimisht me prokurorët, vazhdim me gjykatësin dhe tuë, dhe fund me vetë kryetarën e trupit gjykuës, është një rast unikat, që dëshmonë se guximi Basit i te i kaloj ke ato kufit, ta them, i një intelektuali, i një veprimtari zakonshëm, që fillim në vitit 1958, balafaqimi par i Basit, në balabal, këptohat, me Udbën e Rankovicit e me gjithë jetë, është një balafaqim, po thuj, i historisë. Përëndej, këto që thët Basit, pa tjetër, që ta shenë pjesë e historisë, po, më tharrojmë se Basit, ta thëmë një fjalë, lapion që Basit kishë për një me. E ka pasë për një me. E kishë të për një me, edhe e ka për një me. Mirë, ju e kulmoni atë me pikën, dhe me thanë të ti e quen një intelektual, dhe intelektualit shumë rral janë duhet zimëshëm, dhe veprimet e tyre, ose shkrimet e tyre, kur nuk bashkjetoj me veprimet. E kemi një rast rral, që shkruan gjarëprit e gjakut, dhe bën veprimet në emën të shkronja. Se zakonisht intelektualit nuk e bëjnë. Si e komentoj këtë? Komenti është përsëri tipik veprim demasian. Që do të tëtë? Kërë vepra e Basit, nuk kam të drejtë, jam një farë studiu si i vogër, po s'kam të drejtë a vlerësoj, po edhe në historinë letërsisë botërore o fjallë, përgjësi i vlerësoha se shpesh herve pra parë është kërë vepra një autori. Unë kujtoj që me gjithë atë e kërë vepra për mision që i kalujtë, e rëndësi që i kalujtë, edhe nivelli artistik përgjësi edhe në kohën kur është shru, në rëthanë që është shru, unë kujtoj që gjarë pite gjarë këtë duhet jetë kërë vepra e Basit. Një moment e thëmë Basit mas është bas, në më thonë, Al Prometeo, kërë vepra jote. Tha, ja ke qëllua, tha, e du shumë Al Prometeo, prej dhe 12 libra dhe tura. Po, kom shumë vullnetit që të i miqët e mi, shokët e mi, të se të kanë thonë një mendim para meje. Ta zëmë Gjafer Shatre, që lëshkën libre dhe parë, viti 1990, pse të djergjët në burga, dëmë dhe maqe, e thot një fjali, në kontekst asaj, baton që e pytët jo, rrët talentet, rrët shkrimet, rrët veprimtarisë, thot sakrifikoj, thot dhe maqe, të gjitha. Bi të gjitha, thot, sakrifikoj, thot talentin kryos, e shef. Qka do thot ta sakrifikoj që talentin kryos, e din vetëm poeti, vetëm shkrymtari, vetëm njeri ju dhe mëhon. Përëndi, Basi ka sakrifiku edhe talentin e kryuës dhe, do të thotë, tërgimit e Basit, që në pjesë e historisht letërsis, këthimi të azëm. Basi vepronte dhe shumë të tërgimin këthimi. Një këthim i cili kushtoj vitit 1955-56. A i vepronte, a mua e botonte në gazet. Prezentojnë një plak, mjërë simbolike, një plak, të cilët fatë kësë këshim pasë mi, po e këshim pasë një qenë dhe një macë, në mahanë. Dhe ta shush qenë dhe macë e për cilën ndirit stacioni trendit, stacioni e kurudhori Prishtinës, dhe ta pe trendit ta qanë, nuk dojnë të ndohën ata, dhe përse e ta këthejhen dhe shkojnë në shpinë e tyre. Në mahanë, baci e thotë diku një fjallë. Ju shkani, një monologin e lapjani, shkani thotë, në në fishtë e hujë, unë do të rinë në këthërë, unë do të rinë, thëtë ju mbroj vorët e atyne, thëtë, mështë jo redi kosh, edhe nëse kaj, do të kaj për atyne, edhe nëse kënoj, nëse më kënohët, shëqash preje, edhe kur të kënoj, nëse më kënohët, kësaj tukës të e me s'ka me atëranë, se e jemi është, nuk e hola. Do më thonë, ndër njërit e rralë, te për të rralë, që me një talent, me një dhunti, me të rralë, do thotë, edhe ishte në zanë si më thërëm, ishte i Zekeria Regjas, ishte një kodrë i ri, me shumë talent, edhe ishte jo rasisht, pra nësat me kulit. Pra ndej, të mirë që me krimtari artistikit, një vërë shumë të lartë kohës, me krimtari artistikit të angazhuar, dhe të mirë që paralel me krimtari e kene hasë këtë moment, edhe po vjenë mirë që i kene kapë, në mëhon është një rast, gati mund të thutë, ndër të radhë në, edhe për masë të botërore. Jo, zakonisht, intelektual në mbetën mranda shkronjave, protestën dhe disidencën e kanë mranda shkronjave, kur nuk janë pjeseve veprimtarisë, Havelli është diçka tjetër, dhe me thonë është një gjajshmeri, që e ka përjatuar njësoj, sikur
Adem Demaci, por nuk mund të themi për Mandelën. Mandela ka qenë veprimtar, nuk ka qenë krijues. Po, shkojmë me temën e dytë, por të nalimi me një nën pyetje. Ke biseduar me njerëzit të cilët i kanë qenë dëshmitar në gjatë gjykimit të Bacit. Si e kanë përjetuar këtë? Po mendon gjitha gjykimet apo vetëm gjykimin e parë? Jo, vetëm atë parë, emrin, pastaj vim te gjykimet tjera. Realisht e marr është një temë pak e ndihshme. E di që është e ndihshme. Është e ndihshme. Megjithatë, pe gjithë dhe kom pas rat bisedoj vetëm me profesorin e ndjer dhe Kryo Acanën. Edhe ishte një prej dëshmitarëve. Të mirë mi vesh, ata se kanë akuzuar Bacën. Ja, çar. Po, kanë deklaruar. Ato që kam lexuar, ata kanë deklaruar se kanë qenë prezent. Po, kanë qenë prezent. Ademi në ka thonë, po do me në mshirë shkollat, Ademi ka thonë, po do me në nalë gjuhën Shqipe, Ademi po do thonë, po do me në bo letërsin Shqipe të Kosovë, letërsin Shqipe në Shqipënisë, e nuk kanë dy letërsi. Po do... Kërteta i pas kanë thonë? Absolutisht. Mandej, Baci vazhdojnë në atë koncept në ti, vazhdojnë do thonë, që gjësën do të bëhet në shërbim të lirisë. Dhe, në balafacimit e tyne që përmenda pak ma heret, këta ngushtohon, ishte kohë e vështirë. Dhe në një pyetje që e bëj Bacit para sa kohësh rreth do deklaratave. Ti bëj një pyetje. A si ishte koha vështirë edhe për Bacit? Njerëzit të cilët e kanë vendosur të vendesin. Te borxh, te fjalia ose te pyetja që ju thash, si është thjesht pran Bacit pa privilegje dhe me privilegje. E Ana Shkalove, për arsye se e respekton më shumë patjetër. Popullin dhe kombin, se sa rrethana që kanë kriju si ta. Patjetër, patjetër. Atëherë, shkojmë në temën e dytë, liria, e shkojmë në ndëgjojmë Adem Demaçin, po në intervistën e njëjtë, të Parotla, dhe këthemi pastaj të komentojmë. Dhe gjia nëse e gati. Papit pa kujtu, tha, ke, lej is terroristic organization, unë i thash liberation, edhe aty u dam. Rehabilitohen njërzit, ose bët heroi, shpallët heroi Kosovës një Tahir Zema i cili ishte një trafikant i drogës. Atër, këthemi në studio, prapër të Bacit, i veçan, njërën që shtot, nuk është i pak kompromese dhe ndaj atyre që kanë njëftuar dhe a i shkone dhe me amrat përveç dhe lirin e shë një që kanë ndryshë. Si është, si ka qenë liria Bacit në vitin 90 dhe qëfar ka qenë pjesa e liris realisht për ty, afër Bacit? Baci vitin 1990 gjete prafërsisht që që kështë e mendua dhe shumë afër që që kështë e projektua. Në më thonë, e gjeti Kosovën në ka. E gjeti Kosovën të organizume, e gjeti Kosovën, po thamë, gjithë një kontekst të rëthanëve të kohës, të mobilizume dhe për herë parë i pa shqiptarët në një front që të gjithë. Po, kjala front e madhe, po për thamë në një vijë. Nëse ishë arrit vitin 1990, ti kishe ishë strukturat, që se kishe nësundu për 45 vite, i kishe aty intelektual të kohës që të gjithë, pa për jashtim. Nëse i kishe aty veteran të lëvizjes, që mund ma të tepër më shkanë fjala për ishë burgosët të i vlerësoj, së kur që faktikish janë, ishë veteran të lëvizjes, për i marë këto tri kategori, s'po flasëm për zëjtarët e fshatarët, që të ishën të gjithë. Basi e gjeti Kosovën vitin 1990 këtë mënyrë. Dhe, nëse basi e gjeti vitin 1990 në një vijë, ku ishën, po e them, pa të simbolizuë personalitetet, në një vijë, edhe Ibrahim Rugovën, edhe Hidet Hysenin, edhe Mahmud Bakalen, që të tret e kërkën në Republikën, që të tret ishin në bashkë, që të tret e dinin se biografit e tyre qëfar ishën të kaluar, po, në më thonë, ishën bën një homogenizim i papar, të cilën Baci, si një pëvizionarve të lëvizjes kombëtare, vetëm e ka imaginu. Po, në thotë edhe vetë, nuk më besu se do të vjenë kështu, të shohë kaqë bashkë. Prendej, Baci, në vitin 1990, kër i ofrohet mundësia tjetë pjesë e partijë politike, thotë jo Pasha Bacin, unë i këmë letër të mija, ju përshën shumë mirë me Ibrën, se za këndirë basi, thetë në mënë, në mëhonë, me pseudonime, me fjallë për glese, edhe me, në mëhonë, edhe, thotë mirë përshën me Ibrën, thotë, jeni kretë bashkë, unë nukomë. Ma të ditë shëthojnë basë,
është koha formimit partijo politike, ta formojnë një parti tre. Kemi edhe njerëz, edhe kuadra, edhe me përvojë. Jo Pasha Abasin. Me formojnë një parti tut na që bëhet përshëllim i madh. Vinë shumë me mua, bondo me Ibrën, që përrejmë bashkë. Kjo është ajo filozofia tipike demasiane, që ati interesant vetëm një, ti jetë bashkë, veprojmë bashkë. Tash të prekim një gjë. I kemi të rasin e Havelit, Mandelës, pasaj Napoleonite, të famqit, solidariteterit, të gjithë Mazburgut i kthehen lirisë dhe rrugës e pushtetit politik. I vetëmi njeri që mbeti jashtë, të qitë këtyre, mos përmenu me dhe me tjere, është Adem Dërmasi. Nëse e të praj, shodranë të thojnë, në gjela me krypë krypë me kararë. Po, përsëri, unë nuk kam shpreje tjetër që i përgjigjet kësaj pyetje, përveç tipik sjellë demacioni. Bosi kur nuk ka jetu me kalkulatorë në dorë. Pe bëj këtë, se mbjen kështu mu, po bëj këtë se do t'jem privilegjum. Bati për gjithë shkanë se ka mendue, a ka mendue, ka mendu në rendë parë për lirin tonë. Asë njëherë, qofte njëherë dhe vetme, nuk ka mendu për pozicionin e vetë politikë. Nuk ka mendu për... Asë ki elemente kritike, dhe të se latin këtu, se ndoshta është dasht, ndoshta ka gabu. Shqyqa, historie nuk spjegohet, po t'ishtë do t'ishtë kështu. E vërtet. Po me pas ndohet, kjo kështë me ndohet kështu. Tash po flasim si biograf, po t'a bëje një analizë, si a do të ndodhë të kjo që ka ndodhë me Levizin Paqësore, dhe i në 95-ën? Levizin Paqësore nuk ishte zgjedhja jonë. Unë isha 9 vite zbashkot me shubisë në ndërmuse aty, bashkë me shumë. Ja, tash po flasim për analizën. Ka bërë mirë, apo s'ka bërë mirë që ka mbetë anash? Dilema ti kom. Shumë argumente kom se Adar Basi tjetë kryetar e një subjekti politik, ta formojnë një parti tipike, në më thonë, iridentiste, me rëthana të reja demokratike pa tjetër, me forme paqësore, pëse ishte koha e tilë, pa ideologi pa absolutisht, dhe do të ishte pa dyshim partia ma e fort, ma organizuar, edhe jemi sigur që do t'jefti bërëshetet. Këtu është kjo dilema tjetër. Mos do të kryuhej, unë endë base ka pasë dilema tërë, tash unë po flasë, mas po thuaj 25 ditësh, e kom këtë dilemë. Mos do të kryuhej një dualizëm, mos do të kryuhen larga saj dy fronte. Prandaj, në mes asaj po se jo, unë ma shumë kom vretje, pa flasë edhe si pjestari procesit politike, po në rëndë, por po thëmë, ma drejt ka qenë qëndrimi i bashkë, të jemi të gjithë bashkë, në një subjekt e të ratë, për partijë lirë demokratike, po, mas jetë lirë demokratike, lëvizje, pajësore mërtore, lëvizje pajësore e ndetjes, lëvizje pajësore e heshtjes, lëvizje pajësore e pritjes. Po, mirë. Po, një lëvizje tipike si kur që ishte, lija demokratike kishte të gjitha kriteriumet, që bëhatë që i vlerëson të shumë, faktikisht, mas pak të ishte parti, ishte një lëvizje. Dhe, bëhatë nuk ka dashë më shumë. Unë kujtoj që mas hyrja e bëhatë, drejt për drejt në politike, bëhatë ishte. Edhe kërësishtë aty, a ishte. Ishte e vërtet, është e. Ishte vizionit ti. Ishte, e tash, kur përflasim të një pikë, para se të flasim ma vonë për vizionin, dhe isha ty pësë për rrëtin e gjatë të njerëzve për të vizituar Basin Adem vitin 1910. Ishte një loj mbjellje mërënda se cilit njeri, shpirt, e një Adem dhe Maqi për të prekur, për të shikuar. Një mbjellje e, po themi kështu, e një herojt tyre. Dhe heroj shfaqet vetëm kur ka pak liri. Ose në momentin kur vritet friga, dalin njerëzit në resht. Dhe vetëmja që më ka bo për shtypje, kohës se pse populli im, për shembull shqiptar, ka qenë një ashi heshtur, për shkak të friskës dhe e vret frigën edhe pret në resht, është kjo vitin në dhe që unë bënë që ta vlerësoj dhe ta respektoj për kryimin e një heroj të tyre mërënda shpirt. Ndërsimin që edhe të unë përgjegjën nuk kom matë mirë. Kryimin e herojt mërënda shpirt e të tha kretë. Po, dhe të mesha tri momente për të arte pyetja juaj. E marëm të azonë vdekjën e nënës Adem Dërmaqit. Ku njështë një kompa në kanë të rrugës, kanë qajtë, për para qitë i tabu të paraderës, ishte një atët primitiv, dhe më hanë. E ka këqyrë tabu të dhe ka qaj, nuk gotë zojbre se më burgosin, dhe më hanë. E shef. Dhe kërë kemi qënë e 5-6 djelë, 3 Ibrahim Gashim, si Hoxha, disa, si 3 që ishim
Barimin e 90-90 përcenit në vatë e 100 herëm ka vetë në përbugje, kush ishte, sa ishin, sa. Ne kemi pa ndru që përna bjenë kufoma. Nishtë nuk kanë narë, nuk kanë guzohë të vizitojnë familjen e Ademit për ku eshtë nërshë. Nuk kanë guzohë të vinë, edhe nëse vinë, ma të burgosës parë, edhe dytës, dytës ma pak, kanë narë tinza, natën, kërësish kanë shku me gra, kërësish përshku në vizitë familjare, dhe mund. Ademi ishte në kuptimin e plot, jo kishte vojnë embargo. Për herë të parë, emri Adem Demaqit mbrohëritet masovikisht, fuqimisht, demonstratat e gjartë e tetës. Dhe është mrekulli. Ta ndigjështi prej mija studentve e rinisë kosovare, dhe mund, ta ndigjështë mbrohëritin e basi janë të mund të burgë në 15 vjeqarë. Ishte mrekulli. Lirën nga burgë, dhe më thamë, pa. Tash, mrekullia vjen në 81-in. Kur e thosh pi Adem Demaqit, ishe prendishme atë, kuptohet jo si organizator, po si pjesmarës, ku vinë, e mushin në borin, e mushin shpijin, e mushin lagjen, edhe Adem Demaqi, Adem Demaqi, dhe më thonë, Adem Demaqi këta shumica se këshin pa kur, shumica në tyjnë këshin linër të edhe mas burgosit të basit, ama, në shpirt në tyjnë ish kriju e aj heroj tyre, dhe, vjen tash e në leta, mës këshin parku qytetit, ka qenë problem ku me në gjitha e njëri, se vishin njërë të organizu me fshatrat të tëra, tazën kur kanar minatorat, bi 150 vetë kanar për herë. Dhe më thonë, takimi me Demaqin, së po e thomë njërë poetike, po në mund ka të këtë, ishe takimi me historinë. Dhe ata e këshin projektu e lirinë. Shumë e herojnë e tyre. Dhe më thonë, dhe takimi i Basit me këta, dhe që ka pat një informacion të randë fytit Basit, gjatë biseda me ta që ishte, edhe një kohës mujtë edhe me folë, nuk hëndot një ndërpremi vizitash. Në më honë, këj takim i bacit, po e thomë popullor që, takim i bacit me popullin, ishte takimi i njeriut me ata për të cilët kishë bërë të pamundurën, dhe takimi i atyre që këshin ardhë në një farë mënyre, përveç të njëni nga afer, të bëni një farëndrim të madhë, shumë të madhë, për rëndësin që kështë e pas jetë e basit. Për në këtë takim, më është më kujtojnë një për takimeve ma simbolike të cilë të kena shumë bërë për shkru për këtë punë. Mirë, shkojmë me një temë tjetër, Ibrahim Rugova dhe lufta patësore. Ja, një simbolike Adem Demaqit tipik me qeleshe të bardhë, kur si duket një intelektual me syze me simbolike në shqiptare. Atëherë, shkojmë regjia me deklaratën e Ibrahim për Ibrahim Rugova në luftën patësore. Adem Demaqi dhe pastaj e komentojmë në studi. Ibrahim Rugova ishte në rrugën e kombit dhe sa ishte lepë. Si filloj më vështërsu o puna, Ibrahim Rugova ka daldole, ju shishmue rakia, duhoni, konjaku, koltuku, edhe filloj me arru në rrugën e kombit. Kurse ata që ishin të vendosë që të vdisnin për kombin, ata e vazhdu rrugën. Ibrahim Rugova asë njerë s'ka vdek për kombin. Ka pritu me vdek. Kush ishin LDK-ja? LDK-ja ishte Lidhja Komuniste e Kosovës. Këthemi në studio. Tash, une me gjitha të jam munduar t'i nxerë disa pikanteri të Adem Demaqit, cilat e bëjnë veçantë. Në i pa kompromis në kritika dhe asë njëherë nuk ka pas hatër mbetje për atë që i kanë thënë ati. Dhe në mranda kësaj, realisht, ides Demaqit, gjithmonë ekziston një vërtet mranda. Duket në fillim e vrasht, duket në fillim, dhe më thënë, hakmarë, se po jo. Demaqi, pa dyshim me veprimit e ti, me deklaratet e ti, me prononcimit e ti, për personalitetet e ndryshme kombëtare, edhe për Enver Hoxhën, e shef, edhe për Ibrahim Rugovën, edhe për ma vonë u theqet e UÇK-s, edhe të Rambujes, edhe dherën ditë në sodit, e thashtë dhe pare një mendim, besoj që ja kom qilu. Basi kur s'ka pas kalkulator anash, pe thëmë këtë që shpomerit, basi e ka thonë atë, pa ka vepruën, se edhe fjalla është vepër, është aktivitet, ajo që kanë momentin saktum i shërben
qartë së këmëtarë. Dikur Basi kishte fjalët më të mira për Rugovën. Po, i kishte amnistuar edhe komunistë. Absolutisht. Edhe ata që kishin shtimbur. Do thot. Tash mund a që se një, në më thonë, vizion dhe maqë, filozofin dhe maqë, a që se një esensën e misionit, historik dhe maqë, kujton se kemi të bojmë me ju kosinguez, nuk që nërë fjalla, basi është shumë konsekuent. Prandej, nëse dikur e përkrate lëvizjen pajsore të Rugovës me gjithë tjerëve, në moment sa këtu në koreshe se kjo lëvizje o stërkeq, dhe faktikisht o stërkeq, edhe mori, në më thonë, një lëvizje tipike mërtore, gjitha të pritet, tërë basi nuk mund të me letratë. Nëse nuk ishte pjesë aktive e lëvizjes, Baci ishte i gatshëm të bëhet deputet i Lidhjes Demokratike të Kosovës pas vdekjes së profesorit Tënçetës për të lëvizë proceset. Prandaj, Baci edhe këtë kritikë që e bën Rugovës, në pamjet parë mund duket pa i matë shumë fjalë, me fjalë shumë, domethënë të mëdha. Nëse bën me dije, ju të cilët ishit edhe vërtet jeni me Rugovën, keni parasysh kohët kanë ndryshuar, është koha proceseve tjera, është koha veprimeve historike. Dhe ato veprime historike ishin vetëm të mundshme. Pse shpërbërja e Jugosllavisë po bëhej, dhe kjo shpërbërje shqiptarët nuk mund pritnin me logjikën e komunit frik. Për Rugovën, e kishte thonë një mes të ngushtë, do të thonë kom qenë shumë i afër me të shumë vite, e kishte thonë na pedim që Jugosllavia po prishet. Pa ndodhur diçka zbohet. Dikush kishte në pranëshëm thot po për Republikën e Kosovës nëse bëhet. E shef. E kjo është filozofia tipike e Rugovianit. Diçka do të na jep bota dhe mos është Republika. Kurse Baci nuk mjaftohej me shpërblim. Baci ishte i bindur se lëvizja paqësore aq masovike e 100.000 njerëzve mund shndrohet në një lëvizje tipike e profilit gandian. Është tërkesh shpreha rugovizëm, gandizëm, absolutisht nuk qëndran. Nuk qëndran asë gjahesh. Pra sy se lëvizje gandiste ishte një lëvizje tipike e organizuar, e cili... Kishte veprim konkret, pa. Veprim konkret. Kurse lëvizja rugoviste, nëse kishte lëvizje rugoviste, faktik ishte lëvizje ndajtës. Edhe këtu të arvjen, më thonë, a ishte edhe profilizuar ma heret, e Baci ishte zëdhënës, i njerëve të cilët ishin në LDK, dhe të gjitha nivellet, dhe të gjitha strukturat, dhe të gjitha organizimet. Dhe, pa thamë, pa modesti, edhe ka thonë dikush para meje, këtë dhe të përsërisë dhe njerë, ishë vërpëntarët, ishë burgosë politikë, veteranët e lëvizjes, ishin argatët më të mirë, ishin punëtorët më të zelshëm, ishin njerëzit më kamgullës të lëvizin proceset. Dhe, pa e thamë, pa të keqe, të se në edeni ju i një bashkohani këty një proceseve, kur Lidhja Demokratike e Kosovës nuk ka mujt me marë, ju nuk daunin, përdo një shpreje të bokset, por nuk ka utin të cilë në ka marë në kuvendin e tretë. Pse? Heqja, eliminimi, spastrimi, pa e thamë, me vëprimtarët, aqë të dëvëshëm se ku që ishin në burgot politik, këtë ratë njërë indirekte dhe vetë demaci, mungesa ti fizike, fakti kërbasi ishte dikun aty, Lidhja Demokratike ka hupat arealin e lëvizjes adetare dhe ka met një parti si parti tjera. Prandej, Baci që është kaq kritik këtu, është në kritik të lëvizjes aktive e cila duhet baji. Mirë, raporti me Shqiprin, ka qenë raporti veçan, tash nëse mund të shpjegoj, Shqipria e Bacit ka qenë diçka tjetër, imaginare, kurse Shqipria e vërtet e gjetur ma vonë, zhgenyse. Ja, ta gjemi një deklaratë se qëfar Adem Demaci thot për Shqiprin. Oshtë prit në shkrimi tina, vetë vetë e ka në shkrua sa e ka qenë, oshtë prit në shkrimi tina. Edhe kuj ka thonë, u kalë Kosova, letë kalët, edhe nuk e ka thonë. Qëtë e ka bon, Recep Medoni. Brokaj, më ka thirë vetë në zyrën e vetë, edhe më ka thonë, Adem, ne kemi armë kineze, cilat, po su përdorëm tash, do të vjetrohen. Shkote Recepi, edhe shkote Majko, Pandeli Majko, edhe kërko pe tyne që t'japin armë. Kom shku të Recep Medoni edhe i kom thonë që shikohë nësë po luftojmë vetë për vete, po po luftojmë vetë për Shqiprinë. Se që ose më rinë Serbia më në nështru, neve radhë në keni ju. Se ka qelë gojnë, asë ka thonë po, asë ka thonë jo, asë kërqeqë. Në komë!
në kom ka prit edhe Majko. Edhe atina të njëta fjallja, këmë thonë. Kur që s'kanë bo? Ja, shikojni, nuk respekti është për njerëzimin, por jo për institucionin. Edhe nda institucioneve, Adem Demalci, qofë Pandeli Majko është me të njëtin tënë, kur nuk është në dimenzionin e kërkesave ti. Tash, para se të flasim për këtë temë, raportim për Shqiprin imaginare të Balcit, për Enver Hoxhën dhe Ajral. Unë nuk besoj që i ka hije dikuj ma shumë. Nuk besoj. Pa. Që i ka hije dikuj ma shumë, kur të përthot fjallën nana Shqipni, Sebastiate. Ti thusht i nana Shqipni, në më hëndo të ndjesht i nanë, do të përjetosh si nanë, do është të përjetosh si je birë i saj. Ne kemi një gjuhë edhe shumë fjale, ku dionë e kom nanë, e kom nanë. Ama, a që ka dëshmuë me jetë, me vepër, me shembën e ti e corë... Pa, shumë me burë, mi aftonë të thua. Nanë Shqipni, nanë Shqipni. Prende, basit për Shqiprin ka folë gjithë një. Po, kur nuk ka folë në kuptimin e saj se është Shqipria ajo. E vërteta, po është Shqipëri politike, është Shqipëri e cunguar, është Shqipëri e sakatosër. Mre ka ndërthejke Shqipëri e sakatosër e nakatosër, në ma thonë. Për Shqipërin ka folë për një teritor të lirë shqiptarë. Nuk e në këtu dilema. Pra në basi ka folë edhe kohën kur glorifikohaj, edhe himnizohaj, edhe fetishizohaj, ishte një kohë kur duhej. Për kohë në vërteta edhe nuk kemi pas shumë dhana, shumë informata. Po, unë nëse do t'jemi te për sëd, në këtë besetit që tëjmë, mishte mi i boj për hak të respektit, e thët i dhejtë i sejnë një fjallë për Shqipërinë, për adhejon. Në të cilë se ke pa kur, kur në do këtjet ajo qëfar ti ke imaginu në takimin e parme të, e shep. E vërtet. Ti e rritë pa nën, dhe se ke pa kur, dhe kur nëna nuk është ajo që ti e ke imaginu në fantazin të re, e shep. Dhe kështo që ndranë. Pra në Shqipëria nuk ishte... Kjo pjusë një qka. Një takim, pa që adem, pa të thangë si soj, po e parafrazoj. Në kemi pas dy rrugë, Beogradin dhe Tiranën. Qka me ndonë më tonë? Cila do të ishte rruga jo? Natyrisht Tiranën. Absolutisht, absolutisht. Kjo ishte ajo që, ajo shpjegon me pak fjalë për rolin me Shqipërin dhe Enver Hoxhën. Për thonë në vërteta, këtë dilemë, bili punë do këtë basja ka bo pyjtë ma shumë... Retorike. Pa, retorike, se këtë dilemë për basjen nuk ka qëndru kohë. Jo, këtë thajshin dy rrugë, një grupë që shkojshin ka, që kishin qef me pas Beogradin, dhe disa tjerë e une Tiranë. Nëse ishte ashtu, edhe ashtu ishte, ne o dasht i kapëm vetëm anë pozitive. Ta glorifikojmë, ta zëmë prodhimin e traktorit parë, Shqiponia, të cilit i gra e vozit. Mehmet Shehu, kërse uzinë e traktorit, Enver Hoxha, e shef. Unë ishëm burë në Beogradit, kërë kom digju këtu, më duke ka qenë 76-7. Mirë ishën thonë Jusuf Gërvalas, Jusuf, a je gëzum, thëtë pse, thëtë të prodhu traktori jo një parë, Shqiponia, thëtë, ullë në bre kryez, burë grëni fjallë bre, në kohën kur, njërë përshkojnë në hanë, na traktori në parë, e shef, e shef, fletë për simbolikën e adetare që da tëtë. Mirë po, edhe traktor një në gëzante. Pra ndër gjithë sen që i bati ka folë për Enver Hoxhën, për partijin e punës, në sen a i ka folë për Shqipërinë. Se ka folë për Shqipërinë ishte dëshmija i maj mirë, kur bati e patë të vërtetën e dhimshme, unë konë konqimë me estetet në ndorë, për fatën tim në Vlorë, për shenimin e 30-tore për mbashqikë, kur konë patë të ago vlahën Sabriun mas 14 vitesh, e si duke të ashojsh vlahën mas 14 vitesh, e përjetan, po nuk spjegohet. Një moment interesant, Balci ka fetishizu Shqipërin, do me thanë, deri në dej neshtër. Admirim. Admirim, ka tjetër. Dhe në kontakt me njerës të Shqipënis, nuk sile si njeri Kosovës, një sile si Shqiptar, si njeri Shqipëris. Edhe kur ka fol me Majkon, edhe me Recep Mejdanin, edhe me Sali Berishën, ka fol me si njeri i cili i takon gjithve. Kurse, ata kanë qenë tepër lokal, në të thanë drejten. Nuk kanë pas dimenzionin as të guximit, as të glorifikimit, por e kanë pas një dimenzion real që ata e kanë vujtur. Këto dy përplasje, si ju kanë dukë Basi? Unë kujtoj që Basi ka marrë to si një realitet e dhimshëm, e shef?
Realitet edhe më shumë, që nuk do të ndodhë ashtu. Njerëzit të cilët mendojnë, po thëmë Kosovarë që larga saj, ose mendojnë për Kosovën, se i në Kosovë, dhe mendojnë për Shqipërinë, se i në Shqipëri. Njerëzit për masave kombëtare, s'ko që duhet të jenë liderët, unë kujtoj që përmendja e shprehjeve Kosovë, Shqipëri, Maqedoni Perëndimore, duhet të përmendë kuptimin gjeografik për të komuniku. Po në ndërdijen e bazit, në mendjen e bazit, në zemrën e bazit, në vizionin politikon, gjithmonë ka qenë Shqipëria etnike. Prandaj, bazi kur nuk ka biseduar në asnjë rast vetëm, as ka menduar më pari si lokalist. Ka thënë burg, zoti Celatin, ka thënë, folni burra, se unë jam për Shqipninë. Unë jam për këto, atër natyrisht, nëse edhe në gjyqë thot këto, atër bile, kjo është... Bile, është një deklarat e ti e pa imaginushme në gjykimin e parë. Dhe kur ju dhasht, ishin do mësafirën të një shëqatë në të burgotë politikë, nështë atë ju njësë për e mendimit të qabet, një mendim lapidari ti, një vej për e cila se ka qofë dhe një faqe dë vetme, e shëf, në rezimin gjutë huj është e dështuar. Unë një trilogi që botohë për basi me ratë një qimvjetorit pavarësit, i vendohë se ka 10-15 faqe në gjdo liber. Ty ju njësë nga kjo mendim. Ju dhe ashtë tre Amerikave i kisha parasa kosh, edhe ledzojnë njëni këtë deklarat dë bacit. 58-ën, nëse thot Serbia dhe Jugoslavia vazhdojnë me këtë politikë ndaj shqiptarve, një ditë s'ka me pa atë paqë, asë Jugoslavi, asë në Balkan, asë në Evropë. A më e dyta vjen rëkullia. Ta shë eliminojnë Jugoslavinë, të atë nëse Serbia, dhe t'eshtë interesatë për ty si ke lidhë ndërsta, nëse Serbia, ta shë eliminojnë Jugoslavia, vazhdojnë me këtë politikë, një ditë ka për ta boshkaktuar shkatrimit të këtë Jugoslavisë. Dhe e treta, mrekullia e mrekullive, thëtë, dhe në fond, Serbia dhe të hupe dhe Kosovën. Ta shtë nashë kujtohet, nuk patë paqë, u shkatru Jugoslavia dhe Serbia me ti pa Kosovën. Viti 1958, 122 vjeqarë. Kështu i ka thonë në vizion e ti politi? Në viti 1958, 122 vjeqarë, dhe të Amerikani e lezoj, ishte një përkëthuj të bëllet shkupit erë një delegacion, a i doa që më përkëthej, se unë në Shqip ka pak tjas, në më thonë në jo mirë, se unë jo anglisht, e tash më përkëthej, është e mundur, një njeri, 58-ën, në të mosh me pas një mendim të tijë. Në më thonë, këtë bënë një dije për vizionin politikë dhe maqet, dhe për bindje dhe maqet, dhe kush e ka mendu se vërtet, do të jetë Jugoslavi, e do të jetë Serbia dhe pa Kosovën. Që, një mujtë për se të dhjeshtë qësi që e tha, e bëm një luft për Kosovë, në hupëm. Asë një gram energji se vlenë më marë me Kosovën, unë e kupon një shkrim. Mërë qësëq, pa dhe vdëma që të kalu vitin 1958, a e thonë të vitin 2014. Mirë tash, po këthemi të pika kuraj e kishte hupër durimin me levizin pacore. Lufta dhe u që kërja. Regjia në seni gadi. Pa pikë pa kujtu, tha, okej, lej is terroristic organization, unë i thash liberation, edhe aty u danë. Rehabilitohen njerëzit ose bët heroi, shpallët heroi Kosovës, një Tahir Zema i cili ishte një trafikant i drogës. Kjo është momenti kur kjo e bën premje të randa, edhe për luftën, bën edhe gjera cilat për u që kënë edhe pajtohet, pastaj mos pajtohet, në pikën ma kulminantet në nëshkrimit të Rambujes, a i refuzon gjithë shka. Por, a i thot, shkollën e Tiranë dhët, është koha e luftës. Bënë damin definitive me Ibrahim Rugovën, edhe niset nga Shqipëria, se thot koha për të luftuar, se lëvizja patësore mori fund. Dhe është intervista e famshme e ti në vitin besoj 1995 ose 6, në tash nuk e di vitin sakt, në Radio Televizion Shqiptar, dhe intervista gjithashtu shumë e famshme e imja ose balavacimja dem dhe macit me Femia Ganin në intervist me mua në vitin 1997. Një intervist e cila është kalon bresa, ka qenë dy vazhdime mos pajtimet me levizjen dhe për pjekët të dëmaqit për ta bërë lirin ndryshë.
Në basë e dinte ma mirë se të gjithë. Se koha e dhënjes bereqetit, frytit, rëndatit, televizijës paqësore, kishin kalu. Prende ishe një kohë, ose duhet vazhdojt ajo stërkeqe derin pa kufi, ose duhet bëhet drimi radikal. Radikal, jo në kuptimin ideologjik, revolucionar ideologjik, por radikal në kuptimin e përdorimit mjeteve. Dhe, deklarimi i Baçit, dhe jo vetëm Baçit, se është koha kur bisedat për zgjidhjen e problemit në mjete paqësore dhe me lëvizje paqësore jenë të harxhuara. Ne kemi bindje se lufta jonë do të mbështetë edhe nga faktori ndërkombëtar dhe ne do ta bëjmë një luftë ballore me Serbinë. Me ato mjete që i kemi. Me ato, prandaj caktimi i Baçit, për caktimi i Baçit për luftën nuk ishte rasti. Tash delt ka i Baçit i dikurshëm. Ai Baçit i dikurshëm i cili që në programin e ti, vitit 1964, shkruar në pej, të bashkë me Ramadan Shalën, e thëtë, ne e thëtë, të ta zgjidhim problemin e Kosovës me mjete politike, diplomatike. Nëse duka rrim, do ta zgjidhim me mjete të dhënshme, vizë me luftë armatosër. Në mëhon, projektimi Baçit i luftës, unë këtë që ka qenë vetëm një manifestim publik, për ndryshe Baçit gjithë një nëndërdijin e ti, politike, në vizionit i politik, edhe filozofit i politik, ka qenë se me Serbinë mund të ndash ekskluzivisht, vetëm me luftës, që ishte dëshmija ma e mirë, lufta, të cilën, para 3-4 ditë është përlozoj një mendim të Clintonit, më rrasin e arshvjetimit para Kongresit Amerikan, pse duhet të sulmohet Serbia, e thët një mendim për histori. Në Balkan, si duket, thët Clintoni, mosdënimi i dhunës vlerësohet si shpërblim, e shef. Dhe lëvizja paqësore në Kosovë thotë nuk është shpërblim. Ne thotë duhet ta mbështetim këtë vijë e cila sot është për të drejtën, gjithë në drejtat e njerëzit, nuk cekën kombëtare politike odion. Prandaj lëvizja paqësore, të cilën Baçi ka përshkruar fillimisht, tash e din që duhet shndrohet në lëvizje tipike të organizuar, dhe prandaj emrimi i Baçit në cilësitë të përfaqësuesit të përgjeshëm politik, unë kujtoj që ishte një përvendimi më të menqëra, më të goditëra, më të avansuara, që jemi sigur që e ka fuqizue, e ka internacionalizue, dhe e ka dhënë peshën të cilën UÇK-ja e ka merituar. Me një përfaqësues natyrshëm. Po, është interesant. Natyrshëm. Nuk e zgjodhi Malin, e zgjodhi Prishtinën. Është e para, asnjë shtet nuk ka guxim të mbaj, nëse është pushtus, të mbaj dikën e qendër të qytetit që e përfaqëson UÇK-n. Dhe Baçi nuk e kishte frikë burgu. E ka pas fjalinë e famshme, nuk kanë që të mbojnë ma shumë sa që më kanë bërë. Aty është mrekullia. Rasin personal, të kësha lutë më kuptë të drejtë, e kom për të ilustru e idejnë të onë e shumë të fuqishme. Një takim shtabin dhe përgjishme të UÇK-s, të bashku ishëm edhe me Jakub Krasniqin, Jakub e ndë civili nuk ishte vesh halam me Gendi Krasniqin, ishte një uthes që këshilë të emergjensë gjatë luftës, takimin me Hashim Thaqin, me Kadri Veselin dhe me Sokol Bashotën. Dhe këshin dalët në presin në dalit, në kryit katunit, edhe vëritin ti, pëse keni dalë? Thëtë kemi dalë, më starëm që na ka një arme kemi ndosë që përnashe, edhe kemi jetë ma sigur, po të tha që do të kthesh në Prishtinë me 10-15 punkte, do të kesh ma... Kur të mos në bëjë tha gali neve, problemi është për ju. Kjo është një shemull tipik, ta është në krasimin të këshallu në këto drejt, se kom fjerë për të krasu vetë vetën në Baçi, po të duhet dhe që farë sfide ka bo Baçi. Jo, po fatë që ke qenë prezent. Dhe. Po ti e shafëratim dhe Baçi, veç rëzik ke pasë. Dhe. Nëse Baçi ka shëndru në një zyre ku shkojnë diplomatët, ku shkojnë gazetarët, me marë pëlqimin e vizitu e zonat e lira, nëse Baçi komunikon me opinionin, është thome të drejtë, Baçi e ka legalizu, e ka civilizu, e ka evropianizu luftën e UÇK-s. Një zyre në asfaltin e Prishtinës, i rrethum me udbash, me paramilitarë, pasë që paramilitarë, gjatë luftën Prishtinë ka qenë paramilitarë më të rrezikshmet, që që ke ditë kusha është që është. Në një ambient tilë, Baçi faktikisht ashtë që ka mendu e se do tjetë burgosja ti. Dhe,
për respekti që kom për Shaban Shalin, e ndjerë generalin, e vjetu në basin masi u këthym nga lufta, aje ende uniform ushtarake, basi tipik në stilin Demaçian. As në foli, as në përshëndeti. Djetë tha e pat puna jem. Pse bac, as një shans më bu heroj Kosovës e kom. Ne e ta mi mëqkijet, ne nuk më vëtën. E shef. Në manë. Gudzimi i batit i kalën soazat e normalës. Heroj, nuk bëtë heroj. I kalën soazat e normalës. Njo, nuk... Nuk... Nuk, jo, ka thënë, nuk... Nuk më bën martir, jo hero, nuk më bën martir. Absolutin. Se hero ka qëtë. Në kuptimin, në më thonë, martir, hero në kuptimin. Mirë, atër, nëse e kemi deklaratën e Rambujes, regjia, të lutëm. Mi ka qenë në zyre me telefon dërë në fshekot këmë folë me Albrajtën, 25 minuta. Ajo është munua me bindë, po une që shë këmë kuptuat bindin e saj gati që ma mirë mos pranëni se që pranëni. Në së binda, na pe kërkoj pavarësin, me di autonomi nuk naqëm. Se në momentin kur këta kanë shku në Rambuje, unë e kom di që ka më bo. Kure qërim që me qëllë, me pranu Jugoslavinë si shtetin tonë. Pika parë, mi pranu vendimet e Helsinkit, që do më në s'ka ndryshim të kufive, pa pajtimin e palës tjetër. Me pranu Kosovën si teritor të bashkësive, etnike të barabarta, të më shumica shqiptarë kërkurit. Kjo është atë në Demaçi. Nëse e pa atë pjesën e parë është biseda e famshme në zyrën e Dërnë Fshekit me Madeleine Albright, kur i thotë, unë nuk e besoj se liria vjen me këtë dokument. A i thotë që po fletë me sekretarën e shtetit. Thotë e di që po fletë me sekretarën e shtetit, po ka diqka ma shumë se sekretarja shtetit. Edhe unë besojnë lirinë dhe nuk besojnë këtë dokument. Êshtë abitshme, 25 minuta nuk bindën. Po flasin për një kohë, kur ky vend ka qenë e shkatërim, edhe Adem Demaçi nuk lëshon për. Edhe hiq ma pak se së me sekretarën e shtetit. Sjele... Demaçian. Demaçiane, ta një e fshatë mirën. Tipik Demaçiane. Dhe, nëse kishë dështuë, për tha me thojta, kishë dështuë, kështë dështu, ju në kuptimin e faktik, po kështë dështu në kuptimin e përpjekje për ta nëshkruve marveshen. Ishtë rezik të dështojnë vërtet. Nëse ishtë hargjue edhe diplomacia shqiptare, dihet rëndësia shtetë shqiptare, në kështë dështu e, s'po zbulu e farë sekretis, se s'kom nevoj me hinë detali, edhe bisedet në katërsy të liderit, ku dihet të uqëkës, me konë dihet e ku dihet e si dihet, për ta bindë se është interes Kosovës. Dhe, këtë rast, e ka thonë dikush me të drejtë, Albright nuk ishte mërtneshe Amerikës, ishte mërtneshe botës. Në të rëthona, do thotë, në civin, ishte departnetë Amerikanë, ishte një njeri, që as ishte president, as ishte shef i shtabit përgjithshëm, as lider partije, as ishte kushkosh. Ishte Adem Demaçi. Ama ishte Adem Demaçi, dhe ma thonë. E dishen që në Kosovë është një njeri, i si përfaqëson një vizion, përfaqëson një filozofi politike e cila duhet të qmohet, të vlerësohet. Përëndej, e këmë thonë do njëherë tjetër, para do ditësh pata një bised me një kolegë tonin të nderuar, Milaim Zekën, e kanë komentur fjallën time se Slatino Osela e ka arsyetu e mësë në shkrymin në Rëmbojës. Për kundra zi? Për kundra zi? Kam qenë shumë për te. Po, jo veqonë. Mos shkumi e bacit, bacit e ka fuqizu delegacionet dhe Rëmbojës. Ju ka bo me dije se dikush, si një djel, jo saq, po si një djel, po ju vëzhgan, kini parasysh që po në shkroni, por Kosovë nuk shuhe gjithë shka. Ja, du me ta thonë, në më thonë, në më thonë, në më thonë, ti je, në je nga Afrike po këto procese. Pra në ju kujtoj që thirja e Albrightës dhe biseda në zyrën e Dërnë Fshekë, këtë është edhe Mehmet Kundi, musë më këtë më këtë paradishëm, joja e bacit, joja e bacit, joja e bacit, ishte fuqizim i delegacionit tonë, e ndihmën të delegacionit tonë, nuk e pëngon të, nuk e kryon të hutin, për ku mundrë zi? Shkoj avioni special me marë dhe refuzoj që të thjetë pjesë e delegacionit. Dhe, në më thonë. E në Prishtin, kërë dhe? Umë thirin nga State Departmenti me shku me vizitu bacin, shkoj, i thëmë, po thirin nërë gjendë Rambuje. Ati s'la ka qenë fjalli e ti, flajt dalë bacin.
unë e di që po bëj. Edhe unë më refuzoj. Qutëm, kërë dha me gazetarët, edhe që shënë tuë shumë gazetarët. E privatisht këtu. Ja, ja, qutëm, kërë e tha jo, ishte e praneshëm atë, edhe vërtet, nuk e pranu mirë. Mirë po, joja e bacit, në esencë, ishte për të arritë, fjallë pak e pakanshme, për të arritë pazaren, për të arritë peshen, për të arritë edhe misionin e delegacionit tonë atje. Prania e bacit aty ose jo, absolutisht nuk dikur Franci, bacit ishte aty. Pse? Ishin ata të cilët kishin ndjek vizion e bacit, ishte Jakup Krasniqi, ishte Gjavit Haliti, ishte Hidajt Hyseni, ishte Mehmet Hajrizi, ishte dhe më hanë Bajram Kosumi, ishin dhe plët e plët e tjerë, pa tjetër me respekt shumë, matë të gjithë tjerëve, ishte profesor Qosja, dhe baci ishte aty. Mungesa fizike bacit në Rambuje ishte një forcë korektuse, që kër një mësu si mirë, kër jep detyrat të bëni. Unë kujtoj që kjo deklarate ime që jepën e për pozicion e bacit për Rambujen, do të kuptohet drejtë. Bacit në senzë, pa thamë në shka që më ka thonë, nështë edhe të ka thonë e ty, ose dhe të kuj, pasha bacin, në stilën tipik dhe masjan, po organizohet në Francë, po organizohet për franceze, rusët nuk për kundërshtojnë, pasha bacin, kush këna prit për rusëve edhe prej franceze, është një loj batë pëtutna, është loj e rëzikshme shumë, po, ju i shkuftu dhe marë, pa mu. Atër, shkojmë të pjesë ati ambicjat politike dhe për president. Regjia nëse e një gati, lëshoj se ka një deklarat veçantë e të pikit që është shumë e bukur. Shkojmë. Le ta vazhdoj, dhe ati fete. Për ceremoni, më të mirë se kje kërkone që. Ha, me shkua për ceremoni, me hupë kone, për ceremoni, presidenti që shduhet me i pas kompetencët, me një kontrol, atëre, për hirë, minimuë kombit të më popullë të temi, kisha lënë këtë punë të mija, edhe kisha. Pse e kisha ditë që puna këtë së për më shkarë. A tash, mu bon president për ceremoni, e me nejtë për koltu që mu e në me pritë e mas isha në këne, punë të kota, unë punë të kota së këmë pasje me bon. Interesant. Ja është, nuk e donë formalitetin, nuk donë me pritë me për cjellë, për atë është e bukur presidentja jonë e bënë mirë atë punë, po unë nuk jam për atë punë. Kjo është prapë Adem Demaci. Ishën prekaz në shënimin e 30 vjetore të rënjës Tahir Mehës dhe organizatorët këshin ardhë atë për vete në bacë, nëse bënë është një vend i lirë këto, nëse bënë marë presidente, se pat një problem në rrugë, nëse bënë basë marë presidente, mullë nga teje këto. Dëbinë nëse bëllësim, gjithmonë vetë vetja, mos për reagonit mërë. Kush? Po në të vjenë bëllësit se pasha bëllësit për kretë presidente, më të mirë në këtë e kemë. E shëpë, në mëhonë, bëllësit e ka vlerësue se për qenë presidente, se presidente protokolare, përmendojnë dekorata, bëllësit nuk të të pranante. Dhe ka thonë dikun tjetër, nëse mund vlerësojnë se mund bëjt dishka, nëse është në vullnet, që jem njëri jeshti partije, kuptohet, unë me këtësitë më, vetëm mësë më bëni kukull se nuk më vokë marë, nuk më kohë më marë me të punë. Në mënë, tipik demasja që në të raste, do të ishte normale, në një moshtil, mas të gjitha periudave, të gjitha etapave, të gjitha formëve dhe përmi, vetë një punë se kërë bëhë demasja, vetë kështë dekë. Dhe do të ishte normale, do të ishte njerëzore, më bëjë pari shtetit. E shëfë, do të ishte mirë. Pa i zbati pari shtetit. Pse? Kërë nda dekorata, më të propozimë shëqatë burgosë politikë, nderi kombit nga presidenti topi, ishën preneshëm, ju nda në njëzit e sa Regjip Malës, Adem Njasharit, Metush Kasniqit, e plëtjerve. Në fjallën e parë që i thëtë presidentit, mazvjërsimit,
Thot për herë të parë, thot gjaton koha që ishte që 5 vite e kum një vitin kaq mirë para familjarëve dëshmorë të rëvit Kosovës. Po po shoqërisht që kom derën të jap dekorat njeriu të kombit Adem Demaçit. Adem Demaçi, me të pamjen e tij, edhe fizik unikate, kurse presidenti të me të pamjen e tij markante, për që në kryet me i thonë. A i që ka tha? Fjallin e parë, jetë të dytën, inderuar president, po të bo që 5 vjetë që i këtë pozit, shumë mirë ke nejtë. Të gjithë që shumë e zonë, presidenti që është i pa zonë. E shemë, ti thushti presidentit të Shqipëris ke nejtë shumë mirë, bën me dhije, një rindirekte. Se ka thonë baci, po delë, se veç ky ka të drejtë a vlerësaj, veç ky ka të drejtë të anotaj. Edhe ato në një ceremoni. Në ceremoni, në 100 vjetor, në 100 vjetor, ku ishën bin 100 pranishëm, i ndëruar këne shumë mirë. Dhe dyta, ne thot nga Shqipëria, gjithmonë kemi pritë vetëm mirë. Ditët më të fështira, në burgje tona, gjukime tona, sakrifice tona, kur këne jetu me jetë dhe vdekje në një shtratë, këne jetu me to, menjen dhe zemën dhe shpirti këta pasë në Tiranë. Të gjithë presidentë të Shqipërisë, të gjithë, pa përjashtimë. Se kemi mendu se është një shtetë që mendon për ne. Pra ndej, ne thot, edhe sot i kësaj dite, thot Shqiprin nuk e përjetohem si gjithë do kusht tjetër. E përjetohem si Mekën, si Medinën, si Qabën, si Jerusalemin, si një vend shetë. Pra ndej, inderuar për përshtes, mirë ke nejtë. Të pikë për kulli. Mirë, këthejemi të për liderët politikë. Edhe këtu ka një diqka të veçantë. Regjia nëse e gati, ja se qka thot. Zëtë i tha që ka bërë gabime plotë. Mirë po, mëtë mirë se zëtë i tha që nuk kemi. Krejtë të atjetë jenë ma kërsha në krasi me tha që. Po dalin gabime. Po më nëhotën kuvend, kuvend për i thonë, jo zbonë. Hadet ashti peticione. Tash atë peticionës për jash në shku në kërkush. Po të bësh një zëvec kërëministri, pesoj që zëtë ishte problem, po të bësh kërëministr, ku të ashojnë të ashti këtë zëtë jashti. Ka rras, e ka hongër, e ka pi, e ka nejtë me Bukoshin atje ku ka qenë në Gjermani, dhe nësa na kemë dherë gjak e kemë luftuë në për burgje, në për shkrepa, në për malin, në për anekti. Dhe gjithë Pacolli është trektarë shumë i mirë, dinë me bo pare, gabimi ti është që është rrasën politikë. U zgjodhë një zoj, mirë është që ta provojmë edhe një zoj, sepse burat nuk ja dollën të luin rolet që kërkoheshin për e tyre. Albini prej se filloj të flyktoroj pak nuk po pajtohë me këtë politikën e ti grindavecën, po atë që ka bërë gjatë luftës, atë nuk guxojmë, s'kemi drejtë t'ja humbim as kujt. Ja si portretizon me pak fjalë lider, pa ekuivoke. Nuk llogarit në pasoja dhe nuk llogarit se çfarë ata mendojnë realisht për të nëse ky fletë kësisoj. Adem Demaçi. Mas letë e kësha pas të përgjigjem me pytje. Kush edhe një tjetër, që njohëm në dytë edhe një opinioni publik, ka të drejtë, mas pari, morale. Ka të drejtë etike. Ka të drejtë politike. Dhe në bitë gjithat, ka të drejtë komtare. Përveç Demaçit me dhe vlerësime tila. Se këto vlerësime mund të jep edhe një publicist, edhe një gazetar i rastit, jo gazetar analisti për masave në veçanta, si ku që jenë dhe ju edhe shumë tjerë. Po, mund të bëj, problemi është, sa qëndrojnë vretit e ti, ky flet nga cilësia jo e korektusit, po flet tipik nga pozita e vllaut madhë. Flet nga pozita e ti i cili ka të drejtë, dhe atë drejtë e ka rrit me jetën e ti, me shemën e ti. Dhe mund të jetë kritik edhe ndaj presidentit, edhe ndaj kryeministrit, edhe ndaj të gjithve. Po, jo për të kritikuar shërbim të kritikës. Shef? Jo për të kritikuar për dalë kjo maj mirë, maj ditur, maj atë, për kundra ti, për të bërë më të mirë. Dhe, jo rrësësisht, më kësha bërë një kërkes publike kryeministrit, ishte thashe atëherë, kryetarë të shtetit ishte Fatmir Sediu dhe kryetarë parlamentit ishte Jakub Krasniqi. Një letër publike. Unë i kisha mishë edhe shisha, po, punë në publike për opinionin. Që të ndajnë titullin Heroi Kosovës, të ndajnë një pension komtar dhe të shpallët nga parlamenti deputet në derë i përjeqëm. Dhe për mërkullin e zotit, ndodhen dytë parat. Edhe shpallë Heroi Kosovës,
nga ir presidenti Jakub Krasnicia mes kohën, edhe nga kryeministri tha që ju ndani një pension kombëtar i dinitetshëm, baci e thënë të mendime. E shef, e kush se ka përmend? Megjithatë, një pension kombëtar që ka peshë shumë të madhe. Mas 3-4 ditë kishim një aktivitet në Institutin Albanologjik të Prishtinës. Baci tipik ai që është. Tha dikush po thonë, me fjalorën e bacit, ja kena mush gojën buk Adem Demaqet, ja kena dhonë një letër të fortë Adem Demaqet dhe s'ka me na kritiku, e ka me kritiku, edhe ma shumë, e shef. A është Demaqet? Do, thonë, a është Demaqet jo mirë një, ose nda këtë i vërmi? Jo, a i që manë shumë, po është kritik nëse e vlerëson, se duhet kritikohet, a që i ka dekoru, a që i ka shpërbry, a që, do, thonë, veprimet e bacit, deklarimet e bacit për tonë, kujtoj që dhe popull, o shumë i privilegjum, që ka një personalitet për masave tila, i cili gjithmonë është një forës korektuse, jo për t'i mësu. Larga saj, se këta nuk janë njërë që mësu, nuk janë zanë sa shkollë. Po është një forës korektuse që kur t'a ndigjum fjallën e ti, s'pakot një natë në mjetë pa gjumë. Atër shkojmë për temen e fundit, Jugoslavin, për asy se njeriu Jugoslavin e ka përjetuar nga Çelia. Ka ndërtuar imaginat për të, e ka refuzuar atë, pa pasur kur përjetimin për të. Të tjerët e kam pas një përjetim, dikush e ka pas dhunë, kjo e ka pas në Çeli, një shtetë që për të s'ka egzistu kur. Një shtetë që në ka luftuar, edhe një shtetë që një një farmyre u shkatru në emër të refuzimit ti. Jo, vetëm, po simbolikisht po thonë në emër të refuzimit ti. Shkojmë se qëfar me ndonë Adem Demaqi për të. Duke ndihmuar ata Jugoslavin, faktikisht e shëndruan Jugoslavin në një farë ekspozite, që të vinë Bulgarët, të vinë Rumunët, të vinë Hungarezët, të vinë Polonezët, shojnë këtu vitrinat pëllot, malë pëllot, lëviz për më nako. Tri herë ka marë Jugoslavia ka 1 miliard dolar për atë kohë, pak të më pak o qeqë. Disa herë ka marë miliarda dolar me 1% kamat. Të me thonë, projekti Jugoslavia ju ka shërbyu e jashtë zakoni shumë dhe ka dhonë rezultate. Nuk e pranon edhe këtu shtetit, dhe ju ka shërbyu tjerve. Ka marë pare dhe ka qenë një farë ekuilibri. Kështu thot Adem Demaqi për Jugoslavin, cilën e ka përjetuar nga burë dhe e ka refuzuar gjithmonë. Unë do të thaja ndëruar, bëtonë, që Baci ka përjetue 4 Jugoslavi dhe Serbi. Ka linë në kohën e Karadjordjevizhe, ka fillu i rëndari në kohën e Rankovicit, ka mri kulmin në kohën e Titos, dhe ka përfundue, po thuj, vizionin, misionin ti në kohën e Miloševicit. Dhe tash, ti, unë, në gjithë tjerë, do të gjemi në njeri që ka përjetu këto mërkulli. Sëd, këto 4 personalitete që nuk janë, për thamë, si fëmija më të këshit, për që ka përfasu një filozofi politike të kohës, herë të Jugoslavijë gjetër, herë të RSS dhe Serbisë, që këta 4 persona, ose personalitete, t'jenë të vdekur 3 fesh. T'jenë të vdekur fizikisht, t'jenë të vdekur politikisht, dhe t'jenë të vdekur ideologikisht. Interesant. E shef. Edhe të tërpresht disa. Dhe, Adem Demaqi, është fitimtar, është fitimtar, ndaj këtyne 4 personaliteteve, nga këtyne 4 periudave, dhe përsëri... Ja ke thonë Baci këta? Që ja kom thonë se Baci së më lenë me falë, hejtë për ati. Që do thotë, sa ti t'jesh gjallë, e ti dish se i ke mujtë, pra thamë i fjarurit në fmive, i ke mujtë në lojë, 4 regjime, 4 kohë, dhe ti t'jesh gjallë, e ta shesh, Kosovë e Shqipëri janë bashkë. Mes kërës do me pas, ka sy politik. Ta shesh Kosovën, ta shesh Macedonin, me gjithë më këti që i ka, ta shesh të proceset nuk kanë të ndalur mo. Mund njësë ma shpejt më nga dalë. Ky shekull e ka thonë, parëm te edhe me, o shekull i shqiptarve. Dhe ta shesh të, se paralizohet, vizionit e maqët, unë kujtoj që e tha dikosh, me të drejtë, si rral kosh, te për rral, që kemi njo, që kemi prek nga afer, mund të shkoj nesër, a do shkojmë kretë, a? Mund të shkojë rahat, që kërë Adem Demaqi. Pse, ka krye misionit i historikë, ka krye, dhe më thonë, ka krye atë rolin i mesisë,
Ky fat nuk i takon gjithkuaj. Mirë, atëherë ta shohim se si duket Mesia i në i fjalorit tënë, Adem dhe Maci, në dy fotografi që janë vetëm para 2-3 dite. Dhe ta komentojmë. Kjo është një fotografi e Adem dhe Macit në takim me ty dhe me një prej doktorve, se këtu nuk duket mirë. Fotografia tjetër, dhe kjo është në fotografi në familje. Kthema fotografin e fundit, tjetër regjia, të lutem edhe njëherë, edhe këtu me siguri të paskalon me folë, zoti Novosela. Kjo është fotografia e Adem dhe Macit i cili është në shërim. Dhe, derisa është kështu, unë do ju bëj një pytje. Ju thatë se kjo njeri është i lumtëm, për asyri se vizionit ti politik e ka rritur kur. Por, kjo vizion që ju i përmendit dhe u mundum që ta shenojmë për mes disa pika për jetën e ti. Emri tënë një institut dhe maqi, emri tënë qëmi a institut ta ketë një qëmim dhe maqi, emri tënë që kjo shtet të nderoj me diska t'il. Pa tjetër. Baci nuk është mirë. Baci nuk është mirë. Po, baci nuk kanë kohët. Baci një kohë që ka pila që t'fare. Unë s'kom kur gjë, kom e m'kallu, ndësën, pse? Energjie pozitive, e mbrëndshme, e kultivuar. Nëse ka nejtë 14 vite e 40 ditë në netin burg, netin pavilion, netin qeli, netin dhomë, 14 vite e pak ditë. Nëmanë, njëri që e ka kari shpirët në ti, që ka energji pozitive dhe njëri t'ilë, pa tjetër, edhe kur është smut, që ka qene shumë heret ma tje smut, a i ka bindë që ka me te kalu krinë, e jemi dhe bindë që të te kaloj. Po. Një pyti e kam, para se, kur jemi të smutin. Unë të tje dim një histori të Bacit, kur ka shkuar në Sloveni për të shikuar të mjeku i zemës. Randi smut. Dhe randi smut. Mjeku i ka thanë që i kjetë blokuar arterit, do të hysh në operacion. Ka refuzuar dhe ka thanë që une do të asheroj me mendjen time. Dialogu me mjekën, po mund të vdesësh mas disa ditës nëse të tive pra. Une e fitoj betejen me vdekin, ka qenë përgjigja dhe malqin. Ashtu është? Shikojni. Ashtu është? Ka gati ma shumë se 10 vite nga kjo nxarë. Ashtu është? Dhe zemra i punon, ka jetës qitha to. Qka futin? Dhe, konstatimi bacit, se maj lumë të rjëm me dekë, pranë ushtarët u që kësë në Kosovë dikun, se ishte kulmi luftës. Po, qarë. Që sa me vdekë që ashaftë e barë të Slovenisë, svitatë e Slovenisë me përkujdes shumë të madhe, pa tjetër. Shumë të madhe. E ka pas në përkujdes edhe etem Ramadane. Edhe etem Ramadane, pa tjetër, edhe shumë të tjerë, posa që e temi. Me gjitha të basë që thëtë, unë të kome mujtë. Unë e pëndi veç që kome mujtë së mundë. Edhe vërtetës fitojat, betej. Pra me basë që po du të besojmë shumë që do të kaloj edhe këtë krizë. Në këtë gjendje çfarë është, më me të caktume ka probleme, dhe qënda. Ka probleme dhe në të folën. Më me të caktume dhe mund më të shqiptoj fjallë dhe në fond. A më tri fjallë shqiptan gjithë. Se kur gjithë që ka shqiptuje. Fjallën shokët. E shqiptoj kështu plët. Dhe dyta, që nga nëherë thotë, ju në kontekst logik, ju në kontekst të bisedës, kombi dhe atë dhejo. Më rësi është kombi adhejo. Këtu ka qenë të më thonë, kombi adhejo. Da thotë, si duket, në të qelizet, po flashe një lejik i kësaj pune, në të qelizet e trunit, ku i regjistrua fjala kombi dhe adhejo dhe shokët, i ka shumë të skalitra. Dhe të se arën kërë. Kur që të e përket, mirë që ka për të këtë temë, në kujtë e njërti për masave komptarës, e ku që është dhe maqin, do t'i bënë ndërë, jo vetëm Kosovës, po kombi shqiptarë për gjithësi, po ndërështë asë i idej mund t'jetë institucionit dhe Kosovës, që t'i meluhet një institut që t'a bërë të emnin Demaci. E jo Adem Demaci. Nështë t'i ke thonë kadare, t'i ke thonë banë, mësë u ladhët ma t'i përë. Ose qashë, ose kodionë. Prendem kujtë që i duhet formohet, jo veqën,
formohet një institut dhe maqi, i cili do t'i ketë disa specifika, në një, prioritar, hulumtimin, studimin e jetët dhe vepre dhe maqit. Oshë mendu, oshë projektuaj, nëse arrihet në 40-50 vëllime, nëse arrihet të përshijet kreti jetët dhe vepre dhe maqit, shumë dimensionar, që nështë kënda prekës të dalë gjyshën e temave, atë këshilë në drejtëve të njeri, shumë tema si këta për me, krimtarin artistike, publicistike, Tjetër. Jo, e po ata fjallën që është një det dhe më honë, është projekturat 40-50 vëllimet, botë, studimi, hullumtimi, dekoratat, mirënjohet, qmime, shpërblimet, jo një liber e veçantë, në më honë. Pra në kujtoj që duhet jetë, në ndy duhet të ketë fondacionin dhe maqë, edhe që ka shumë e rëndësi, duhet të ketë qmimin dhe maqë. E të jo qmimi konsolë. Si më të një qmimi dhe datë që tjetë lokal, që Unë i kujtoj, jo veqonë, për këtë ideje kom bisedu me 2-3 vetë, jo rasisht me profesor Qosin, i dhe Tysen, i numër të ngurë shokve, është ju përpunu me këtë ideje, që faktikisht këtë jetë qmim vjetor, komtar, po se po, po momentet saktume për personalitetet veçanta, që bëjnë i kontribut në rand parë politik, po dhe ekonomik, po ta ilustroj idejnë. A do të kishte ma mirë, se ta kishim të formum këtë, këtë nëmohonë qëmim nëmohonë demaci, dhe tja jepnin kryministës nëmohonë Merkel një qëmim t'i, në shef. Po jo vetë masë. Jo dje, jo, e po ata për aktualitetin. Jo dje dhe njësër sëd, nëmohonë, kjo qëmim demaci, në kujtoj, jo vetë që dhe ta man të gjallë jetën dhe veprën e shemën dhe demacit, unë kujtoj do t'i bënd të ndërë, jo vëqë Kosovës, po do t'i bënd të ndërë, nëmohonë të gjithë shqiptarve, ka qenë një ide, ose një vendim vërtet i qeverisë, i stoqeve të shtetit shqiptarë, qmimin kadare. Nuk kom shumë një hori. Ju më tha dishka, unë nuk kom. Është temelu një qmim kadare në Tiranë për letërsi. Pa. Dhe ka vdek mas 2-3 vitës. Unë e përpërdur kishë përje ndështë të pavend, është shtërkeq. Pa. është temelu dhe shtërkeq. Ko është qmimi dhe maqë, duhet jetë para gjithash me prioritet personaliteteve komtare, që kemë sigur e gjithë një, po unë kujtoj që kështë qmim do të përcilti një mesaj shumë të fort, se shqiptarët, si kam po flasë, jenë mirë njohës për njëri që ka jetu të në kohën për të tjerët dhe asë një minut, asë një sekundë vetë për vetë vetën. Atëherë, ju, zëti Selahedin Osela, për balë e keni një hero shpirtnor të shqiptarëve, që ka lindur në botën e se cilit, po sa lindur edhe nuk e kanë ditë pse e kanë pjesë të ti, por e kanë ditë që ka qenë një frimzim, edhe pse s'ka qenë kur i gjallë mes neve, kanë lexuar për të pa e parë kur, dhe kanë përjetuar fjalitë e ti nga të tjeret, nga Gojdhana. Gojdhana në një shekull ku ka ekzistu gjithçka elektronike për të lexuar, por njeriu i cili ka lënë mbresa me gjarpritë e gjakut, një titull libri që realisht ka qenë simbolike një refuzimit një shteti që ka qenë Jugoslavi, dhe ma vonë të një njeriu që përse gjalli e frimzon gjithë një levizje, edhe 68-ën, edhe 81-ën, pa qenë kur prezent të. Faleminderit që ishe në këtë studio për të përkujtuar, ose nëse mundemi për të asheruar smundjen e bacit Adem atje, që ndoshta nuk do të nashe këtë intervjistë, po s'paku të mundohemi që përmes fjallet tu dhe të asherojmë të tjerët një smundje që është smundje moshës, por asë njëherë një smundje që e bën ma të keqen për një njëri. Ishte knasi që t'ju kemë studit. Me një plëtsim që basit të asheroj vetë vetën, se fuqia ti është ashe madhe, kurse unë ndjeva vetën mi në kësë studio të ndiruar që pa të mundësi të thëmë diçka shumë pak, te për pak. E ke obligim që thua shumë me ato librat dhe biografin që do e bësh. Kjo është visa për ti përkujtuar. E thasht ti për pak në krasimet e që duhet. Dhe, në fund krejt, e thasht edhe ma herë dikur, nëse kom pas privilegje njëtë, e për thamë për modi si kom pas shumë privilegje, shumë, edhe personal dhe familjare, edhe në përgjësi, privilegje në matë kom pas njëtë, që hapat e parë i kom njësë prandë basit edhe jo veqon. Do njëherë edhe vujtë? Jo veqon. Edhe vujtët janë privilegje. E ka thonë një miki i, Mirbana Shala, gjdo gjë mund të jabë dikuj,
mund t'i falë dikuj, mund t'i dhërë dikuj, ama, mos më prekni, vitet e burgut s'ja falë kërkuj. Vitet e burgut e shëndruara në pun, ato janë vlerë. Prandaj, 28 vjetë, 28 vjetë vlerë, dhe këtë në fund, pa pretendu që pe kesh përdori fjallën, një miki joni, jo shumë i afërm, në vretet, po fletë basi e kështu, po thotë basi e kështu, maherit, shumë maherit, e përdojnë një shprejhje ekonomike, sa më starani, një njëri që i ka 28 milion dolar, atërë si shte markat, asë kodi unë ishte në dolar, një njëri që i ka 28 milion dolar në banka, a i ka të drejtë me bo do investimet nga bukshme se ka mbëles, e shep, për një simbolike, pa dhe e fort, pëse dhe më fond me fjallur ekonomik, pra dhe i basi ka aqë mbëles sa faktikisht një në metët që të bëjmë që mos për të afirmu këtë punë. Atër, nëse ka pas gabime, na mund t'ja shënojmë, po ja falim gjitha, se asë njerë gënjeri gabimet me qëllim nuk i ka pas. Absolutisht. E ka pas bindje dhe i falim njeri ju t'kur edhe gabimet i ka me bindje. Por heroizmi krahasuar me gabimet e vogla rrugës nuk matet. Pra ndaj nuk është pjesë asë e bisedes. Falim deri se latin e usilë. Ishte kënaqësi.